Ky është fshati Ilias, i shpopulluar vitet e fundit ku nuk regjistrohen më shumë se 25 banorë, dhe ata të cilët kanë ngelur këtu janë të moshave 50 vjeç e sipër. Rrugë të boshatisura, shtëpi thuajse të rënuara, rrugë pa infrastrukturë, mungesë marketesh dhe farmacie, është kjo pamja të cilën të ofron fshati Ilias i Vlorës në vitin 2021. Kënë e ku një dhe është kanë Para në vjetës, para në vjetës, ishin në Tiranë, për punëran, për ziran, për ishin në shtetërore, është dhe jo. Banorët e pranojnë se mosha më e re në fshat është mbi 50 vjeç, ndërsa pjesa tjetër pensionist, ata jetojnë kryesisht me të ardhurat nga shitja ulinjve, pensionet, apo ndihma e të afërmve të tyre. Ska plët, ska, buka me zina vjen nga i maja dhe buka. Në shkime të vibijem nga vjera, ku vejnë të sënisin dhe një marë vëllorë. A dushe nuk ka kumë? Jo. Himara është fshatit të cilit banorët e Elias i drejtojnë për çdo nevojë, duke nisur që nga buka e përditshme. A që, vetëm dërmi ka njësën e një qenë sensorë. Po si e bim banorët të përvajt për shkollë dhe për qenë? Mendim e fshatit janë një salë që ka makine, me këte që ka portikoni, në këte. I qenë dërmi. Fshati Ilias, edhe pse me potencialet të mëdha në oblektori dhe bujqësi, tashmë është vetëm me 25 banor, largimi të cilve është thjesht çështje kohe.